Pas arrestimit të gardistit Martin Nikola, ministri i Brendshëm Taulant Balla takoi oficerët e Gardës së Republikës dhe vuri theksin të respektimit ligjit dhe kodit të etikës. Edhe pse sot jam këtu edhe për të adresuar një problematik të një fenomeni që nuk duhet ndodhi më kur me asnjë punonjës të Gardës së Republikës lidhur me një rast të bërë publik së fundmi, ku natyrshëm veprimi ynë ishte i me një hershëm, dhe ky veprim do të jetë i me një hershëm në gjitha rastet, kur një antar i kësaj garde të nderuar republike, do të shkeli normat etike. Krahas paralajmërimeve për ndëshkim në rast palishmërie, Balla u premtoi oficerëve se do të bëjë gjithçka për të garantuar trajtim financiar më të mirë për të gjitha nivelet e strukturës së Gardës së Republikës. Por megjithatë, ajo që për mua ka shumë rëndësi është që ne duhet të vazhdojmë të rrisim mbështetjen për Gardën e Republikës, qoftë në infrastrukturë, qoftë në teknologji. Gardisti Martin Nikola u arrestua për faktin se ai qelloi me armë në ajër pas përfshirjes në një sherr masiv mes familjarëve të tij dhe një familje tjetër në zonën e Hamallajt të Durrësit për shkak të një rruge.